Është i paftyr. S'të pranoni të mashtru. Nuk e di pse s'të pranoni. E di që do një më dek për notit që edhe të kanë ignorant. Apet se apet jeti njëjti. Tanush! Tanush. Tanush, të Tanushi. O Tanushi, Tanush të zhili. Tanushi ti ka i tushi Deka, mrena. Tanush. Dil të dhunust atje. Dil. Dil, dil, dil re. Karakteri ult. Tha, odhi kjo një ditë një për. Ku, ku? Dil re, dil. Are, are ke shoku jo tuj. Po kur në jetë nuk je shuku jem kur je pro dhunës. Are shoku i. Sa reagimi bone? A reagove në se ku ma boni marrë për shupa? A di se kam, kam ardhë unë. Kam ardhë. Po këto tuj të reagun. A reagove, le Ja, ja. Ti ke prezant, ti ke shkaku kryesor. Batani ti. Ti ke shkaku kryesor. A reagove diçka? Ja ku A ke. reagove? Pse se more Marko? Nej Marko, më falë se gabimi jem është. Jo, jo, po ik tash, dil Ti atje. e nxitsi i krejt kësaj situate, edhe nuk e le. Rregullo mikrofonin. Ti e nxitsi i krejt Hajde, kësaj shëndrit, ulu këtu, bëjmë situate. apet Pse me nuk e Lalin ta. nale Markon pra? Pse nuk e nale o Pse burr? çaj mu këtu police? Police, po ti e nxite situatën Po, o burr. hajde, ma ti Me se- cigaretina kishe Po lujt. pra, po. Po, hajde. se s'të janë të Markos, po A mi gjujtë të kama. A do hikish apo do ulesh tu? Jo nuk po iki, po fal, trego, argumentoj. Pse pe justifikon dhunën, kallxo? Qa A do? është dhuna për ty e justifikueshme? A është? A është e justifikueshme për ty dhuna? Unë s'jam polic këtu shoku. Ore, Ato ti, shokët na e tuj- kërkush si jena polic. Ato shokët e tuj, asnjë zonat nuk më të reagoi. mëdhej Ngritën prej njerëzve të Unë thjeshtë nuk u rego- kundër dhunës, o vlla. Ti je i madh, Ti ke ti. Po, nënshkruar diçka ikër, këtu po, ma, që po. nuk lejohet dhe nuk justifikohet prekja fizike. Shokët Prekja e tuj, fizike shokët nuk e tuj, justifikohet. shokët Dhe e tuj, ti, mos me bë shokët asnjë e lëvizje tuj, për moshën që ke. Shokët, po turp lemër t'vi. moshën time. Turp t'vi, po Shokët se e ki tuj, eksperiencë jetësore shokët ma e shumë se tuj, unë. Ki eksperiencë jetësore ja, ma ja, shumë ja, se ja, unë. Shokët Dhe e ti nuk tuj, duhet me leju një sa shokët e tillë tuj të gjithë O, erdhën. Artan Kola, Pse nuk duhet pse me leju. s'reagoi asnjë O, shoku jo? Dej mëre këta janë Jo, tri, apo thuj jeni tri. Hajde. Apo thu, ku jetë, ku është qëndrimi jashtë? Prej ditës net të më thonë që ti nuk ki qëndrueshmëri. Ti nuk ki qëndrueshmëri edhe po më Me atë që bone Bërkenën. Atë që bone me Bërkenën ti. Me atë që bone ti me Bërkenën. Hajde mër dhunën. Shko zgjidhe vetë dhunën. Shko tash. Shko me erdhë shoqërinë. Shko me ty. Po ashtu. Si? Po edhe për shkak tonin atë. Hajde se di unë Për shkak aty. tonin atë. Hajde ditë për jashtë. Po tash erdh zarfizi edhe a do të më ushtri. Jo, që justifikoje që ngritë zanin që nuk lejohet edhe nuk do të më I ndodh. ke shokët e tu që të mbrojnë. Po s'kam nevojë për mbrojtjen e askujt, unë e flas vet. Jo, jo. Unë e flas vet. Atëherë nuk kam unë nevojë s'du me për të mbrojt, kush. s'du me të mbrojt. Po ti si ma S'du me të i mbrojt. me As ke nevojë për askush. Duhesh As don me të mbrojt. S'du me të mbrojt ty. unë. Ty s'kam qejf me të mbrojt. Pikërisht ty s'du me të mbrojt. Hajde. Faleminderit shumë. Hajde. Faleminderit shumë. Hajde miru pafshë. Faleminderit Hajde prite. shumë. Hajde sot dilani. Do të thonë ti e justifikon. Hajde mor ti merr Ti e shoq. Ja ku i ke shokët. Për ty është e Ja ku i ke pranueshme. shokët të Për mbrojnë ty e ato. pranueshme, Hajde mor a miru është e pafshë. pranueshme? Shnet. A është e pranueshme? E di unë atë punë. A është e E di pranueshme? unë. Qysh e di? E di unë. A është e pranueshme? Po hikre. Për sa s'ke vepru kur gjë kundër. Për ty? E pranon Për dhunën fytyrën tate? si Justifikim Për një ose mashtrues si ti, përgjigje. Jo, për një nuk jam gënjeshtar si mashtrues. ti, Unë po ta ti them që i ty, tu brikenës, që ti nuk që ki as që ti ku e ke marrë misin edhe thu pastaj. Po hik, po ti s'ki integritet o nuk e- burr. Po E hik. ki lënë Nuk e tregoj. karrierë ti jashtë Po e madhe di dhe unë se kjo çka kam lënë për 60 ditë tu e jashtë. ke shtrikë Hajde, toke. hajde Nuk është 60 veç ditë. me fani edhe me Ciao, imitu miru njerëz, pafshim, lene edhe me fani. përqesh njerëz, O është fani. seni ma i ulë që mund të Hajde ndodhë. fani, dil për jashtë. Marre me ta. Ec, ec, hajde, ciao. Jem rregull, hajde, miru pafshim.